Bodrumi i tij është bërë një vend ku mund ta gjesh qetësinë në ngjyrat e kaltërta, të cilat piktori i përdor më së shumti. 40 vitet e fundit, ai ka kushtuar pasionit më të madh që ka. Eshref Çahili është piktor, i cili ka thënë se me anë të pikturës mund të shpreh ndjenjat dhe dashurinë që ka brenda vetes. Si piktor ndoshta mund të filloj të ceki nga shkolla e mesme, do thotë shkollën fillore kam kryer në një fshat të Preshevës, në Rovistë të Preshevës. Pastaj kam shumë shkollë mesme të Artin Bej, cila ka qenë bëjgi moteri e punë në 1974. Pastaj kam kryer 83 studimet Akademinë e Artit. Dhe përsëri kam bërë një pauzë 2-3 vjet kështu. Prap kam udhëtu jashtë kam dalë. Kam vizitu, kam punu, kam shtëpi. Dhe u ktheva në shkallën e tretë, u hap shkalla e tretë në Prishtinë. Tura ka qenë sendin një. Kam përshtypjen që mua kanë kanë qenë do gazeta për nxansa për fëmijë, që ishin zatimin në fund për Skënderbeun për ngjarje, dhe ato më kanë ndihmuar, mjaft kanë ndihmuar. Pastaj pllakatet e filmave, cilët i kam vizitu shumë herë kur kanë shkuar ke dajt, si fëmijë kanë shkuar ke dajt për shembull Kumanov, dhe aty kanë qenë plakatet e filmave që më ndishin përshtypjen me ato portrete, me ato. Duke i shikuar veprat që ai bën, mund të vërejmë për kushtimin shpirtëror të një artisti. Padyshim se me anë të këtij përkushtimi, ai ka arritur të krijojë emrin e një piktori origjinal. Po, në pikturë njeriu evolon. Fillimisht gjithmonë kanë qenë sendet reale, ato që kam pëlqyer. Për shembull, gjatë studimeve tona, qoftë gjatë shkollës mesme, kemi bërë portretet, autoportrete, portrete shokëve mes veti. Pastaj në studime kanë qenë shembull çka në Rembrandt ka qenë ai i cilin e kemi adhuruar shumë. Pastaj me kohë njeriu gjatë vizitave që kam pas rastin të vizitoj jashtë Kosovës, ishte fatin që kisha mësimin të muze dhe galeri. Dhe atëherë më vonë kam kuptuar që arti nuk është vetëm puna reale, por mund të jetë edhe një abstrakte, gjysmë abstrakte, surreale, çka do. Me anë të talentit që e ka, të cilin e ka zhvilluar vazhdimisht për rreth 40 vite, pikturat e tij kanë arritur të zbukurojnë shumë muze e galeritë e botës. Po pas rast të ekspozoj me grupe të caktuara, në ekspozita në Angli, për shembull Manchester, kemi qenë 10 veta, 11 veta. Ka qenë poshtë në ekspozicion mirë. Në Austri kemi qenë si kolektiv, pastaj ka qenë një Fate Veler, një artist nga Shqipëria, si vjeton në Austri, ai ka pas organizuar artin me një prezantim të artistave. Një nga ato është për shembull në varret e Bullgarisë, një galeri e qytetit, them kështu galeri muze e qytetit, do thotë një kati përdes është galeri, kati dytë muze, dhe kati tretë poshtu është pjesë e galerisë e cila është për me ekspozu portrete. Ka qenë një ekspozitë shumë e mirë. Kam pas ekspozitë personale në Shkup, Muzeun e Artit Bashkëkor. Pastaj kam ekspozu në Paris, shtëpinë e artistëve të Parisit, ka qenë një ekspozitë shumë e mirë përndryshe, ngadalë. Edhe pse rrethanat e vendit janë ato të cilët e kanë inspiruar më së shumti atë, ai nuk lë anash edhe të tjerat. Secila pikturë ka një histori për të treguar. Piktori Eshref Çahili ka thënë se kjo është prova që artisti do të përmendet gjithmonë.